Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden është shprehur në një intervistë për rjetin amerikan ABC News se vetëm Zoti i plot fuqishëm mund ta bindë atë të heqë dorë nga përpjekja për të rizgjedhur. Deklarata e tij vjen teksa janë ngritur dyshime dhe shqetësime mes demokratëve për kandidaturën e tij në zgjedhjet e 5 nëntorit. Nëse Zoti i plot fuqishëm vjen dhe ma kërkon këtë, atëherë mund ta bëj. Vetëm nëse Zoti më thotë: Joe, dil nga gara, por kjo nuk ka ndodhur. Megjithatë, Biden përsëri e cilësoi si një episod të keq parashitjen e tij në debatin presidencial kundër rivalit të tij Republikan Donald Trump më 27 qershor. It's a bad episode. No indicated any serious condition. I was exhausted. I didn't listen to my instincts. Nuk ka tregues për ndonjë sëmundje serioze. Isha i dërmuar. Nuk i mora parasysh instinktet e mia në lidhje me përgatitjet. Ishte një natë e keqe. Biden u pyet vazhdimisht gjatë intervistës nëse vërtet beson se mund t'ia dalë tan poshtë Trumpin, duke parë sondazhet dhe rritjen e shqetësimeve nga demokratët. Mendoj se askush tjetër nuk është më i kualifikuar, theksoi Biden, duke shtuar se sondazhet nuk janë të sakta. Në fillim të kësaj jave, në bazë të një sondazhi të realizuar nga agjencia e lajmeve Reuters, 1 në 3 demokrat mendon se Biden duhet të jap fund garës së tij për president pas debatit të javës së kaluar me republikanin Donald Trump. Sondazhi zbuloi se Trump, 78 vjeç, dhe Biden, 41 vjeç, ruajnë mbështetjen e 40% të votuesve të regjistruar. Rreth 32% e demokratëve në sondazh kanë thënë se Biden duhet të heqë dorë nga gara për rizgjedhje pas debatit të 27 qershorit.